premtua për asfaltimin e rrugëve dhe madje mblodhën firmat për një peticion drejtuar bashkisë Shkodër, por asgjë nuk është bërë. Bëhet fjalë për rrugët në lagjën Dudas të qytetit të Shkodrës. Pavarësisht premtimeve të shumta, rrugët e kësaj lagje vijojnë të jenë të njëjtën gjendje. Banorët e kësaj lagje janë pesimistë se mund të bëhet gjë dhe theksojnë se çdo fushat premtohet, por asgjë nuk realizohet në fund. Në kohë të sa vjetë bëjnë problem lagje, deltan të ndalin protestë. Dhe në Sirojas, prap një ashtu, nuk e ku me kalu, vin dimni të bëhet det, të bëhet me zonë peshë, s'kena ku qëmë fëmi në kofshas, në shkolla, s'kër gjajsh. Po, për shdo fushat premtohet? A ke fushat si fushat e tjera ka me kenë? Premtimet pa muajtona, si gjithmonë, se besej si ka mu bojtë. Reshe shimët, po reshe shimët tu ka uj, ka pluhën, ka gjithë shahë. Më thonë se këtu som me ecën kam është 5 minuta larg qendrës. Kja rrugë sa shkap ndor qysh në 86, që është bën një herë, edhe sa shkap më ndor. Që s'ja bën. Cop cop. Kan ardhë, kan pa, kan prend pu diçka. Kur janë zbën, inshallah kanë më mi bën këtë vit. Amortizimi i rrugëve është kthyer në një shqetësim serioz për banorët e lagjes, teksa kur ka rreshë shiu, kalimi është tepër i vështirë.